Afganët e parë që janë larguar nga Kabuli të premten pasdite në bordin e një Globemaster i C-17, kanë bërritur në Gjermani në bazën ushtarake amerikane të Ramsteinit. Kjo është nga bazat më të mëdha të ushtrisë amerikane jashtë Shteteve të Bashkuara, e cila tashmë është transformuar në një qendër të përkohshme tranziti, deri në zhvendosjen e të gjithë afganëve drejt Shteteve të Bashkuara. Ky është operacioni ajror më i madh dhe më i rrezikshëm i evakuimit në histori, deklaroi presidenti Biden të premten. Trupat amerikane shpresojnë që të evakuojnë nga 5.000 deri në 9.000 njerëz në ditë, por që duket pothuaj në kufit e pamundur, ndërsa fati zhvendosjes së të gjithë afganëve është 31 gushti. Sipas CNN, që i referohet general brigade Josh Olson, në marrëveshjen mes Gjermanisë dhe Shteteve të Bashkuara, të evakuarit do të qëndrojnë nga 48 deri në 72 orë në bazën ajrore të Ramsteinit. Më pas një pjesë e tyre do të zhvendoset në shtete të ndryshme të botës, siç është ofruar edhe Shqipëria për mbajtjen e përkohshme të tyre, ndërkohë që destinacioni final do të jenë Shtetet e Bashkuara. Bëhet ende i paqartë numri i afganëve që do të strehohen përkohësisht në Shqipëri, kur fillimisht u raportuar për rreth 300 persona, ndërsa më pas kryeministri Rama në disa deklarata për media ndërkombëtare e rriti këtë numër në 3000. Enigma mbetet edhe fakti se marrëveshjet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë me shtete të ndryshme për strehimin e afganëve janë mbajtur sekret. Baza ushtarake e Ramsteinit ka një kapacitet për 5000 njerëzish, por me një intensitet fluturimi çdo 90 minuta. Ky kapacitet do të tejkalohet, ndaj është menduar që kampi të zjerohet edhe me disa çadra të tjera, që mund të mbajnë edhe 2500 persona të tjerë. Sipas autoriteteve të bazës, njerëzit do të qëndrojnë të ndarë sipas gjinisë. Nëna dhe fëmijët janë vendosur në brëndësi të angarëve të avionëve, ndërsa burra dhe djem në çadrat jashtë. Është krijuar një korridor ndërmjetëm ku mund të takohen familjarët. Të gjithë nënshtrohen kontrolleve të shpejta të bagazheve që kanë me vete, marrin ujë dhe ushqime, ndërsa bëhet edhe matje temperaturës për COVID-19.